Jemi në pjesën e fundit, por na kanë mbetur disa të dhëna shumë të rëndësishme papare dhe sigurisht besoj me mënyrën se si ka rjetur diskutimi dhe analiza, debati, pse jo. Këto do donin edhe një herë ta nisnim nga fillimi, por gjithsesi do të shfrytëzojmë ato kohë që na kanë mbetur në dispozicion. Sa dakord jeni me shprehjen, martesa është një institucion i dalë jashtë mode. Janë 85% të pyeturve që nuk janë dakord me këtë shprehje dhe 12.7% që janë dakord me shprehjen apo idenë apo pohimin se martesa është një institucion i dalë jashtë mode. Ky është mendimi shqiptarëve për martesën dhe le të themi qëndrueshmërinë e saj si institucion për të mbajtur një familje. 2.4% janë përgjigjur nuk e di. E kemi analizuar pak sipas moshës për të parë kush ka më shumë tolerancë, ose le të themi kush është më shumë në përqindje më të lartë me idenë që martesa nuk vlen më si institucion apo ka dalë nga moda. Të rinjt janë ata që kanë përqindjen më të lartë, ata që janë dakord me idenë që martesa ka dalë nga moda dhe ja ku janë 18-24 vjeçarët deri tek 45-54 vjeçarët që fillojnë më pas ulen në përqindje shumë të dukshme deri tek mosha më e lartë që ka pikën më të ulët dhe përqindje shumë të ulët 2.8%, po 18-24 vjeçarët janë 23.2% e atyre që mendojnë që martesa ka dalë jashtë mode. Besoj do të na vlej kjo për të analizuar pak edhe të ardhmen se si ata e shohin jetën e tyre nesër në martesa po jo. Edhe grafiku i fundit që është pyetja e fundit sigurisht e rimar nga një studimi më parshëm që ne kemi bërë po e papërdorur, po sigurisht do të na vlej sot mbi gjithçka kemi diskutuar, mund na japë një përgjigje finale edhe për debatet apo argumentat kundër argumentat që kemi dhënë deri tani, cili nga veprimet, sjelljet apo fenomenet e mposhtme është sërsisht i justifikuar apo aspak i justifikuar. Dhe kemi vendosur tre kryesorë, surrogacin ende në atë kohë nuk e kishim matur, nuk ishte akoma një ide për një projekt ligj, por prostituimi, aborti dhe divorci marrin këtë lloj pa justifikueshmërie nga qytetarët shqiptar. 91.2% janë ata që nuk e justifikojnë fare prostitucionin apo prostituimin si fenomen. 77.2% e shqiptarëve të pyetur nga barometri nuk kanë fare tolerancë, nuk e justifikojnë abortin dhe janë më pak, 47.8% ata që nuk justifikojnë divorcin. Dhe le të themi mund të bëjmë një analizë të fundit, një mendim të fundit mbi këto të dhëna, mbi gjithë çfarë diskutuam deri tani, meqë jemi edhe në fund programit. Majlinda, në mënyrë të përmbledhur, si është shoqëria shqiptare sot në raport me këto problematika, të cilat as janë kaq, as janë më pak, janë shumë më shumë se sa kaq? Unë mendoj që kthehemi përsëri në vlerësimet e para, është një shoqëri e cila në 85% nuk është dakord që martesa është një institucion i dalë mode, pra ne kemi sërish shpresë. Ne besojmë shpres, tek martesa. Dhe besojmë. Megjithëse kemi rritje të madhe të numrit të divorceve. Dhe qëndrojmë në një shoqëri përsëri vlerore që shpreh le të themi përjashtimin për qen pro prostituimit, abortit dhe me divorcin përsëri në logjik bashkohemi me ato 50% që neve diskutuam pak më përpara, pra mban një logjik shumë të mirë, gjithë popullata e ka